Ndërkohë që na mbytën prostitutat vietnameze, kineze, kanarde kineze, po, tajlandeze. Po, qa kanë gjetur këtu më vlla? Më thënë, këto tona t'ikin tutje, këto tutje vinë këtu, e kupton? Po lullzon Shqipëria në këtë treg. Po lullzon, dhe është një treg i pa kontroluar, ndër të tjera. Këtë do diskutojmë me një panel super të zgjedhur si gjithmonë, se Evim Arbana, një mike e stërdashur e emisionit Bardazi, faleminderit që jeni mikja jonë. Rikthehet Gerti Metani, jurist i mrekullueshëm, pedagog, mik i dashur për ne. Roland Islami që ka marrë edhe një diplomë në ekonomik, duhet të ndanisht, me 2 diploma, kështu që juve nëse doni avokate, keni me 2 diploma. Dhe Ylli Doçi, miku janë... Ai është... Jo vetëm, ai është dhe mik i Zotit dhe jo. Ky duhet ishte te bordi paqe, se ky është për paqe, është... Po qa po ndodh me tregun, me këtë lloj tregu në Shqipëri? Po lulzon ky lloj tregu? Se është bërë atraktiv, është, dhe kuptoj. Ju meshkujt, ndjeni ngacmime kur ecni në rrugës? Opa, e hoqën kokën gjithë, po. Nga ta fillojmë nga tregu. Si jemi bërë si Brazili, jemi bërë si Tajlanda, si jemi bërë se derisa kanë dalë sheshin. Po na Vietnami... Vit tjetra 15 orë udhëtim nga Vietnami këtu, do më thënë është... Problemi këtu të këne qëndronë në 2 hallgëna. E para është në hallgën morale. Jemi të frustruar, më thuaj e troqma. Qëndronë në hallgën morale, sepse këtu të këne vetë moral që nuk bëhet. Pra, morali në rastin konkret qalon shumë dhe është në proporcion të drejt me anën penale të çështjes. Pasi ne merremi sot me... Troç thuaj, e troç. Pra troç. Ne dënojmë hallgën e fundit, duke lënë ndërkohë majën e icebergut, ndërkohë tutorët, ato që i sjellin, i lëmë të bëjnë tjetrën. Kjo e fundit që është arrestuar në moshën 50 vjeç, ndërkohë që kishte 25 vjeç që prostituohet në Shqipëri. Kur ka dalë nga spekulimi, 51 vjeç është arrestuar. Dhe 20 vjeç që bën në këtë profesion. Çështja është që ne kemi sot... Sa lek ishte bërë apo ja kishit marrë? Ne sot për fat keq, nëse mjafton që të hapim Google-in, dhe në Google, po të klikosh atje, të kërkosh një Google, e ke të mbushur plot me prostitucion online, i cili shitet online sot. Ua, si gjendet ky prostitucioni online? Klikon atje, kërkon dhe të del edhe pa kërkuar, e ke të gjithë. Si klikon prostitucion online? Shkruaj prostituta, dalin atje. Ashtu? Dalin shitje. Po i ke shitje online atje, dhe i ke nga gjithë bota. Ja se po jemi në orar. Jo, 300 mbrapsht. Ju në keni heq telefonin, po të nëzirë kërkoni atje, se keni atje. Në Shqipëri sot ke eskorta nga gjithë bota cilët shitet. Unë kam pas më shumë se 30 çështje në gjykatën e Tiranës për prostitucion. Që hapen nga kush? Që hapen nga personat cilët ushtrojnë aktivitet prostitucion në Shqipëri, shfrytëzim prostitucion në Shqipëri. Shumica atyre janë edhe me lidhje në policinë e shtetit. Pra, unë kam thënë në një emision tjetër, po e them dhe këtu tek ju, që policët e shtetit, zakonisht policia e shtetit, bën roje të këto qendrat e prostitucionit në Shqipëri. Po që janë këto qendra, janë shpiqe me qera, po janë hotele? Fillimisht i ke plot të mbushur, çdo 5 metra ke qendra masazhit, cilat janë vetëm qendra prostitucioni. Nëse të bi rruga në Parastir sot ke çdo 5 metra, i ke gjitha i ke qendra prostitucionit, diskutohet, dhe përveç se këto janë të përhapura në zona të tilla, mendoj që shteti shqiptar i lejon